Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Hani një presë çdo ditë dhe do befasoheni nga ajo që do t'i ndodhë organizmit tuaj. Preshi është një nga perimet që i përket familjes që përfshihet në të qepa dhe udhra, është delikate dhe tërheqës sa që mund të shtohet edhe në çdo gati. Rritet në të gjithë botën dhe është një burim i pasur i ujit, i kripës dhe i vlerave dhe vitaminave minerale. Pra mund të përkufizohet si një nga ushqimet diuretike që gjithashtu sjell dobi edhe për zorët dhe ndihmon edhe njerëzit të cilët duan të marrin kalori më të ulta. Në kuzhinën vendoset me qepën dhe përgatitet edhe në receta të ndryshme me përfitime të larta ushqyese për organizmin. Preshi është një nga produktet e mira për të. Preshi konsumohet në kuzhinë jo vetëm për aromën e tij delikate dhe të lehtë, por edhe falëvetive të domosdoshme ushqyese që ai përmban, dhe mund të sjellë një sër përfitimesh për organizmin. Preshi është një produkt që pastron trupin dhe stimulon gjithashtu edhe organizmin. Falë përmbajtjes së lartë të ujit, fibrave, vitaminave, kriprave minerale dhe antioksidantëve, ata e quajnë veten miq të mëlçisë, të zorrëve, të veshkave, të fshikzës dhe të traktit urinar në përgjithësi. Kryen një veprim antioksidues, falë kaliumit që përmban ai dhe ndihmon në heqjen e toksinave nga trupi, duke pastruar kështu veshkat, traktin respirator dhe mushkërit. Ul nivelin e kolesterolit. Preshi si udhra përmban alicin, e cila është një enzime që ka veti të mirë antibakteriale, antivirale, shumë e dobishme pasi ndihmon edhe në uljen e niveleve të kolesterolit në gjak, citojnë ekspertët e Healthline. Përfitimet shëndetësore të preshit janë të larta dhe mund të ofrojë një sër vlerash për mbrojtje të organizmit dhe jo vetëm, duke rritur kështu edhe fuqinë e trupit tuaj dhe duke përmirësuar aftësinë e tij. Preshi është një nga produktet më të mira që duhet të shtohet në dietën tuaj. Ato ndihmojnë në humbjen e peshës. Siç e tha më tashmë, ato ndikojnë në një dietë me kalori të ulta që mund të konsumohen rrjedhimisht pas një problem, sepse përmbajnë pak kalori për më tepër falë fibrave të përfshira në to, ato rrisin edhe ndjesinë e ngopjes. Përfitimet e sistemit tretës do të jenë më të mëdha. Ndryshe nga qepa e cila promovon formimin e ajrit në stomak, preshi është aleate e mirëqenies së stomakut, duke ofruar kështu një mirëmbajtje më të mirë shëndetësore dhe duke rritur përfitime dhe vlerat e tyre unike në dobi të organizmit tuaj. Ndryshe nga qepa e cila promovon formimin e ajrit në stomak, preshi është një aleat i mirëqenies së mirë të trupit dhe mund të ofrojë gjithashtu një mbrojtje më të mirë për shëndetin tuaj. Preshi përmban veti të mira antioksiduese të cilat nga dalësojnë edhe procesin e plakjes qelizore. Falës së cilës, ato ndikmojnë në lëkur edhe duke mbajtur atë me elastike dhe të tonifikuar për më gjatë. Preshi ul presionin e gjaku dhe mbron shëndetin e zemrës, citojnë ekspertët e Healthline. Alicina i mban enët e gjakut me elastike duke dëshmuar kështu dobit në rastin e hipertensionit, por edhe në praninë e kaliumit i cili rregullon presionin e gjakut. Rrjedhimisht parandalon formimin e mpiksjes së gjakut duke mbrojtur kështu zemrën nga sulme në zemër dhe nga goditjet në tru. Preshi është një nga aleatët më të mirë të organizmit me përfitime të larta shëndetësore, ai mund të jetë një mbrojtje shumë e mirë e trupit edhe për mbrojtjen e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Vlerat ushqyese të cilat i referohemi janë të larta. Në 100 gram me presh do të gjeni 83 gram me uj, 3.9 gram sheqer, 1.5 gram protein, 1.9 gram karbohidrat, 180 mg kalium, 20 mg natrium, 59 mg kalcium, 28 mg magnez dhe shumë elementë të tjerë vital për organizmin tuaj. Është rëndësishme që preshin ta keni pjesë të dietave tuaja për të marrë vlerat unike të tij. Megjithëse nuk është një opsion i ushqimeve të preferuara për shumicën, preshi duhet të ketë një vend të rëndësishëm në kuzhinë dhe duhet të jetë gjithmonë i pranishëm në të. Përmbajtja për 90% ujë është një element i rëndësishëm me një dietë të shëndetshme, pasi përmban ushqyes të vlefshëm, antioksidantë të rëndësishëm, flavonoid, minerale, vitamina dhe pak kalori.
Studimet laboratorike kanë treguar për përfitimet unike që preshi do të ofrojë në organizmin tuaj, dhe kështu e kanë renditur atë si një nga përfituesit më të mirë bazë për mbrojtje në organizmin dhe jo vetë. Studimet kanë treguar se alium që përmban preshje redukton nivelin e kolesterolit dhe ka veti të mirë antibakteriale, antivirale, antifungale e të tjera. Gjithashtu alium zvogëlon ngurtësimin e enëve të gjakut duke zvogëluar presionin e gjakut, duke penguar formimin e trombeve dhe duke ndihmuar në reduktimin e rreziqit të sëmundjeve të arterieve koronare. Falë përmbajtje se ekurit mund të ndihmoj në luftën kundra anemis. Është një burim shumë i pasur me vitamina dhe minerale, që janë esenciale për shëndetin ton pasi përmbajnë në disa vitamina vitale, të cilat janë shumë të rëndësishme për mbrojtje në organizmit tuaj dhe jo vetëm. Gjithashtu, ai është një burim shumë i mirë i elementëve vital në mbrojtjes të organizmit dhe përfituesit më të mirë shëndetësor duke rritur edhe vlerat e tyre në shëndet. Ai është një burim i vitaminës A dhe i antioksidantëve të tjerë si karotenoidet, zeaxantin dhe lutein, vitamina të tjera esenciale të tilla si vitamina C, vitamina K, vitamina E. Vitamina C ndihmon trupin e njeriu të zhvillojë rezistencën kundër agjentëve infektiv dhe të shkatrojë radikalet e lira të dëmshme. Këto sasi të vogla të metaleve si kaliumi, hekuri, kalciumi, magnezi, mangani, zinku dhe seleniumi janë të rëndësishme për organizmin. Konsumi i preshit të shoqëruar edhe me dieta tuaja të rregullta ndihmon edhe në zvogëlimin e niveleve të larta të yndyrës trupore, duke ofruar kështu edhe një mbrojtje më të mirë për shëndetin tuaj dhe jo vetëm. Ndaj edhe ekspertët sugjerojnë konsumin e këtij produkti në dobi të shëndetit tuaj. I shoqëruar edhe me përfitime të larmishme për trupin, ai është një nga zgjidhjet më të mira ushqyese që mund të bëni. Kjo perime është e pasur me vitaminën A, një vitaminë e nevojshme për funksionin e duhur të syve dhe për shëndetin e përgjithshëm të tyre. Preshi është gjithashtu i bollshëm në antioksidantë të cilë luftojnë kundër radikaleve të lira që pengojnë hyrje në trup dhe parandalojnë nga dëmtimi i syve. Nëse nuk parandalohen radikalet e lira mund të shkaktojnë degenerime makulare dhe probleme të tjera të syve që vijnë nga plakja. Vitamina A gjithashtu ju ndihmon në përmirësimin e shikimit dhe përmirësimin e shikimit gjatë natës. Preshi është i mirë pasi parandalon edhe krijimin e problemeve të kataraktës, duke ndihmuar kështu shumë në shëndetin tuaj. Kjo perime është një burim shumë i mirë i zeaxantinës. Zeaxantin dhe luteina mbrojnë indet të ndjeshme të syrit nga rrezatimet të dëmshme. Dhe gjithashtu, Shoqata Amerikane rekomandon 12 mg të këtyre dy përbërësve për të marrë përfitime më të mira për shëndetin. Së treti, preshi mban lëkurën e pastër dhe më të shëndetshme. Një numër i madh i problemeve të lëkurës shkaktohen nga dëmtimi i radikaleve të lira. Problemet e lëkurës të tilla si pikat e errëta, rrullat, janë rezultat i dëmtimit oksidativ të shkaktuar nga radikalet të lira. Antioksidantët që gjenden të preshi përmirsojnë gjithashtu edhe shëndetin tuaj dhe luftojnë problemin e krijimit radikaleve të lira dhe nga dalesojnë procesin e plakjes. Ka në përmbajtje përbërës që kanë veti antibakteriale dhe mbrojnë shëndetin e lëkurës nga produktet e ndyshme që ndikojnë negativisht në çështjen e saj. Preshi është i mirë edhe kundër problemeve kardiovaskulare, duke u bërë një zgjidhje shumë e mirë në këto raste dhe duke u ofruar një mbrojtje më efektive në dobi të shëndetit tuaj. Përfshirja e këtij produkti në dietën tuaj është një nga gjërat më të mira që mund të bëni dhe mund të mbroni shëndetin tuaj në mënyra të ndryshme. Kjo perime përmban flavonoide që ndihmojnë enët e gjakut nga dëmet të shkaktuar nga molekulat e dëmshme, dhe duke rritur kështu edhe përfitimet pozitive që kanë ato në shëndetin tuaj dhe duke trajtuar edhe njësër komplikacionesh të tjera. Preshja është një nga produktet më të mira mirëbërse për organizmin tuaj, duke rritur edhe fuqinë e ti. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.